E shtra e mirë, mirë mëngjese. Mirë se erdhët, faleminderit që jeni nesat. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën. Si a keni nisur mëngjesin sot? Me shkollën a keni mbaru apo jo? Emir e ka përfundu. Unë e kam edhe një javë. Paske edhe një javë. Po nga fundi. Unë ka funde. Mirë, keni nisur një kampanjë shumë të rëndësishme apo jo? Edhe shumë e nevojshme për momentin, tema e bullizmit. Po fillon të përhapet e përhapet. Sidomos këtë ditë dhe ka marrë një vëmendje. Si erdhi ideja dhe si u bët bashkë? Në ena pjesë edhe projekte Tap to You, dhe më thonë, edhe është, dhe më thonë, sponsorizume prej USAID-et, cilët edhe falenderuna normalisht për supportin që nga kanë japë. Na e kena fillu, dhe më thonë, në basë të projekte që e kena, edhe kena majtë animet ndryshme. Iniciativa është pjesë e projektit Up to Youth, ku dhe më thoni kena pas dy mundësime zhjithna, kena zhjith iniciativën për bullizën, se kena vrejt që për një me është shumë shprej në kote fundit edhe në ashtë ta një farë ndërgjegje si na sirini me bodit shka dhe më mënu minimu edhe tri vetjerë, në ashtë ta disa dhe veti na provu, po disa dhe vetëm që kena dëgju prej tjeve edhe kena pa si një temë ma të rëndësishme për më folë. Ka përmban rini pa bullizëm, sepse është një temë që vazhdimisht në fakt, se dhe mos vitet e fundit është diskutuar shumë, po si shduket zdo herë për përketsohet si situatë. Ka përmban iniciativa ju dhe si keni për cilë mesajin për mes aktiviteteve? Iniciativa ju në ka qenë në shkollat e mesme të komunës Mitrovicës si fillim, për mi diskutu temat e tyre, me një psikolog profesionist i cili e ka kryo dhe shkollën për të biseduar për këtë temë. Pra dhe ne kemi mbledhur disa nëzën cilët kanë qenë më adekuat për shpërndarje në mesajë që kanë marrë nga iniciativa jonë dhe jemi mundu që ju se bullizmet në asë njerë nuk mundet mundohet komplet, por me zvoglu mundësin dhe respektimin e gjithë personit në mënyrën e vetë. Pra ne ju vesh shkollat e mesme që kemi bisedu, po kemi qenë edhe në shkollën Down Syndrome Kosova që është në Mitrovic, ku kemi biseduar edhe me ata. Për gjatë kësoj pjesë, se cili ri ka bisedu dhe i ka shprej ndjenjat e veta, që ka përjetu në shëshri për vete, ose ka po dikun në rrugë, bullizmin, kina shprej shdë mundësi cilin me lajmru ato dhe ndalimin e soj. Nërko përgjohme edhe një video që është atje mbrapa në ekran, ju e keni atje, është përndarë kjo besën edhe në rrete sociale apo jo, si kanë reaguar ato në bashkë më shatarët tuaj? Për video në kemi fillu si me bu një qarkullim në rrete sociale që me arritë somaljet e tritë, se si që din këtë rritë tash për përdurin në rritët sociale, edhe për me arritë mesajë ju në soma letë të kata, kemi vendusur me bu një video nga persona më të shuar të komunës Mitrovicës, dhe tritë ndryshëm të cilët e kanë bisedu dhe e kanë thënë se qëfar duhet bërë nga bullizmi, edhe për që ata e kina vendusë edhe me bu videon edhe me publiku për me arritë sa ma shpejt. Mendoni që kene arritur atë cakun me mesajin tuaj, sepse në fakt sa dhe që është e let të shpërndojnë mesajin në rjetët sociale, a që let është edhe të bullizohet në fakt në rjetët sociale, shumë vazhdimisht që njërës të caktuar sulmohen me komente, me ofendime, ndryshme. Dhe më thonë, për një me, qëka këna këna fillu me bo, nuk është që me një herë e kam e mujtë si cilën situatë mëndshme të bullizmin me këthy në gjendje që shdo të me konë, apo më hekë bullizmin, dhe më thonë, në mënyrë totale, se është dhe qëka që dohet shumë a shumë punu edhe apet nuk besoj që kur kam e konë mjaftu shumë. Dhe duhet jemi gjithë bashkë me këmisë. Po, kështë që anë e këm edhe me persona që i kina bisedu, që i kina të regu dhe më thonë rrëth iniciativës tonë, shumica nga kanë thonë që shumit qëshja keni fillu, përshkak se kjo është halot dhe më thonë vetëm si me grith, dhe më thonë një si përfaqë shumë të vrashtë,
ama nuk më nëshme bu diçka nëse të pak të nuk ja fillon në një mënyrë. Edhe kjo përna jep neve shumë motiv se e dina që ja kina fillu. Edhe dhe më thonë pjesa tjetër vazhdime, atëherë si se në herë ka më konë ma intenziv, edhe normalisht që ndoshtë alën ditë edhe kanë mu vrejt bile pak që ka najna mënu gjatë kësaj periudhe. Në qëfar forme është më shprehur bullizmi në bazë të gjitha tyre trimve që i keni pas në diskutimet, ku i keni nda eksperiencat e juja? Po kryesisht në, do më thonë, në bazë të etnive, edhe o vrejt që ku në fundit ka fillu mu me ku në ma shumë cyberbullying, do më thonë në përmjet internetet, po mas shumë të është në bazë personave, do më thonë që duken ma indiferent edhe në bas etnive që dhe shumë persona dhe në procesione jënë shprej edhe kanë të rëgu që ose shëshnia të në jënë konë në gjendje shumë të keqa për dhe vetë ata jënë konë bulizum edhe normalisht që e kanë jënë dje dhe ata mirë që për mënohët dikush për ta. E kupta, ndërko juve vini nga shkolla e mesme apo jo? Ku është edhe ajo pjesa le themi kritike dhe ku ka më tepër bullizmi, fenomeni i bullizmit është i pranishëm, si ka qenë për juve dhe për gjeneratën në përgjithësi? Ka qenë i shtuar këto vitet e fundit apo jo? Unë kam kryer shkollën e mesme në gjimnaz, kohëve të fundit që e kam përjetuar edhe vetë, ka filluar edhe vetëdijsimi i personave, edhe nuk ka pasur edhe shumë raste të bullizuara, që ka pasur edhe viteve të kaluara. Për shkak mendoj se është vetëdijsimi i rive dhe secili i ri që dëshiron të arrijë shoqërinë e tij nuk bullizon, që mendoj unë, që secili prej tyre ka respektu secilin shok ose shoqe ose antor të shkollës, klasës. Për gjeneratën tem, nuk e di që ka posë ndër një person bullizum kështët publikisht. E kuptoj. Edhe në të kryesisht njëjtë, unë jam domethënë pjesë e mjekësisë. Edhe vërtet është një farë lloj vetëdijsimi nxënësave. Ndoshta më shumë çka ju ka mit këtëve është ajo nashtalet që kam përjetu ma heret, se kryesisht shkollat fillore janë hala nuk është një niveli pjekuri si duhen, edhe që atëherë është ai vërulli i bullizmit në thonë, edhe ajo masina edhe pse nuk bullizosh në shkollë të mesme, apo në fakultet, apo në tutje, ka me të mitë, dhe më thonë, një farë mënyre, ka me të aprik pak edhe personalitetin, edhe që farë njëri të bënë është shumë rëndësi. E në ashtë ajo është edhe më arsia pse kena full me ta, dhe më thonë me këqy se a ka me të najkujna që ajo, dhe më thonë, lojtë traume që për shumicën në konë pasoja, të cilat shumica e marin ma shumë fëmiri. E kuptam, do vazhdoni me këtë projekt edhe me të tila iniciativa, saj për këtë bullizmi? Po, dhe më thonë, normalisht në jena ta në kënë kontakt dhe mundohëm në mënyrat ndryshme me gjithë ideja ndryshme. Iniciativa paka shumë e ka pas qitë temë edhe kina përmbush gati gjitha pika që kina pas, për normalisht që të kuna pres iniciativa tjera, kina më konë shumë të gëzu mi përpunu edhe mi përfundu si kja. Edhe ne, pa dëshim që do i presim edhe në iniciativat e radhës këtu në studio për diskutuar më tepër. Faleminderit shumë që ishit dhe sot. Faleminderit për juve. Shumë gnaci. Faleminderit shumë.